Studentët e Universitetit Luiz Gurakuqi vjojnë të tregojnë indiferent në marrën e dozave të vaksinës. Tre ditët e para të vitit akademik janë mbyllur me vetëm 30 rinje të reja që kanë kryer vaksinën, ndërsa këtë javë po lejohen të hyjnë auditore pa pengesa. Javën e kaluar, siç e kemi njoftuar, janë bërë 56 vaksinime total në tre pika tona, ndërsa këtë javë në ditën e tretë janë bërë 34 doza deri më tani. Thirrja ndaj studentëve është mos hezitojnë të vaksinohen, pasi autoritetet shëndetësore po u vënë në dispozicion cilën vaksinë të dëshirojnë. Tre pika janë të përqendruara në fakultete dhe do të vijojnë aty për sa kohë të jetë nevoja. Tani më studentët e kanë përzgjedhjen e vaksinës, sepse po se kemi në gjendje Pfizer, AstraZeneca dhe Sinovac, kështu që ato kanë në dorë zgjedhjen e vaksinës dhe shpresojmë të kemi një përgjigje më të mirë nga ana e tyre dhe pjesëmarrje më të lartë. Ne do vazhdojmë të jemi këtu për sa kohë të jetë e nevojshme në mënyrë që të kemi sa më shumë pjesëmarrës dhe të jemi në dispozicion të studentëve dhe sa më afër tyre. Ndryshe nga studentët, popullata në masë e qarkut Shkodër po i përgjigjet thirrjes për vaksinime. Drejtoria Kukas shëron se lidhur me dozën e tretë që po diskutohet nga Komiteti Teknik, ende nuk ka një vendim përfundimtar dhe është herë të flitet për këtë. Në tërsi, për sa i përket komplet qarkut Shkodrës, mbetet një vaksinim në shifra të kënaqshme, por siç kemi njoftuar tani jemi në vaksinimin der më der dhe përgjigja e njerëzve është më e mirë dhe jemi nga dita në ditë në nivele më të larta vaksinimi. Po i përgjigjen të gjithë, si moshat e treta që në pjesën më të madhe kanë mbaruar vaksinimin, po ashtu dhe moshat e tjera siç është mosha 30 plus, 40 plus, ka një përgjigje të mirë. Jo, shumë herët për të folur për këtë, sepse Komiteti i Ekspertëve akoma nuk e ka nxjerrë dhe nuk e ka dhënë urdhën që të fillojë doza e tretë e vaksinimit, por këtë do ngelim në kontakt në ditët në vijim. Javët e fundit fatmirësisht Shkodra një ulje të ndjeshme të infektimeve, por sërish thirrja për vaksinim mbetet prioritare. Grup mosha më indiferente mbetet rinia dhe studentët duke se do të jenë sfida kryesore e stafit akademik dhe atij shëndetësor.